duai ti, nu duai ti, nu duai ti, o mică vietă, de unde doia si azi e tietă, dimine largă ce pata un mas gioverti. Nu duai ti, nu duai ti, këtë na të bukur me ju e shumë, lotë na rodhën rëke si lurë, kur si një konë sot para meje u shfaqe ti. Më duaj ti. Do shta unë, do shta ti, fajtor nuk isha unë, fajtore si ishe ti. O plage vjetër në mërë pa ju, do vdes me ty të thoja u, do vdes me ty më thoje ti, të ndarje jo se ti. Në violin, Arian Cepa. Costa Veneti në klarin. Fatmir Jeshari në bateri. Dhe maestro i orkestrës, Arian Sulla. Bravo, Arian. Si dhe, këngëtarë, Lilion Jorgo. Dhe ka ardhur posaçërisht për koncertin e sotëm për të na nderuar me pjesëmarrjen e saj, këngëtarja nga Tirana, Irma Gurakuqi. Përshëndesin edhe një herë, edhe konferencierën kaq të mrekullueshme sonte për këtë koncert, por edhe këngëtaren akoma më të mrekullueshme, Anila Tërshana Teli.
Thank you.